Mmm -hmm. Përdojë mi sëra më leku mi e mi sërish në emisione e për jafshëm rëfime profetike. Rëfimi sotëm është disi i dhimshëm në një farë mënyre, mirëpo edhe dhe për këti rëfimi do të nëzjeri mësime dhe dobi cilat në vynë edhe sotë. Cila është historia, cilat janë mësimet e kësa historie, do të kemi shpegimin e hoshën dhe ruar Ahmet Kalaja. Por se amë leku. Më leku më Po, është të vërtet që në pamit të jashtë me si një histori e dhimshme, po faktikisht aty zbulohet një nga sekretet e Zotit, në natyren e nënës dhe dhimëshurin që ka nëna për fëmijën. E bërë e rradi Allah të regonë, se i dërguar e lautë, salatë dhe një ditë ju thotë shokëve të ti, e, ishin dy gra, dholën me fëmijët e tyre për shëtitje, si me thonë në, në një vend të hapur. Pra dy gra dhe dy fëmijë. Ndërkoj që ishin ullur diku duke, duke ndetur, e, një ujkë sulmonë, dhe e merë njërin për e fëmive të vejgjel. Kur shkojnë për të marë fëmijën, gjithës e cila, thoshtë që këtë fëmija është i imi. Të kësur ishin foshnjë atë vogla? Ishin foshnjë atë vogla. Bështirë për të diferencuar. Atëherë gjykojnë të kësulejmanë alëhi sratu selam. Pra, kjo në gjarje ka ndodhur në kohën e azreti sulejmanit alëhi sratu selam. Jo thotë sulejmanë alëhi sratu selam, i kujtë është fëmija, gjithë se cila se fëmija është i imi. Atëherë sulejmanë alëhi sratu selam thaë, me që ju nuk dorëzoheni dhe gjithë se cila pretendon se fëmija është i ti dhe unë s'kam si ta gjykoj këtë qështje, do të marrë një thik të madhe dhe do të andaj fëmija në dy pjesë dhe gjithë cila të marrë i gjusë më në vetë. Më e vogla, e ishin 2 gramë, sa duket pra njëra më e madhe, të të më e vogla, më e vogla, tha profeti Alislam, tha, o profeti Zotit, lërës është i sajë, Pra e ndryshoj dëshmini në mënyre. Pra pa profeti, atër fëmija të takon të, të ty. A kësaj që tha lërë të amarje madhja, pa. e dhe Sulemanes. Pse? sepse në momentin që ajo të gjoj se fëmija do të dajtë në dy pjesë, nëna e vërtet, që tha, më mirë tjetoj e ta maj tjetra, se sa të më vdesi fëmija. Nërsa në në jo e vërtet ishe dakord, po i tha ndajë në dy pjesë, gjithë se cilat marë i Këtu Azret dhe Suleiman në rejnë selam kuptoj se kjo e dyta është nëna e vërtet e fëmisë për sa nuk pranon, që të nda e fëmija është e gatshme që të sakrifikoj humbjen e fëmisë për jetën e ti. Por që ne shqiptarët e mësuar të brevim po themi i gjyqeve dhe nevoje për një, një gjykim të drejtë të paanshëm na ka shoqëruar vazhdimisht. Duket që edhe në këtë rast nevoja për një gjykim të drejtë por edhe të në këtë rast të zgjuar sepse faktet ishin ishin të pamundura për të për të një përfundim. Po, normalisht jetojmë në një kohë që e, nuk ka pas ADN, analiza ADN që caktohet nëpërmjet ADN-s. Edhe e dyta shumë interesante, profeti i Zotit në këtë rast nuk gjykoi me zbulesë hyjnore. Sepse zakonisht profetët orientohen nga Zoti për mënyrën se si duhet të gjykojnë. Mi po në këtë rast nuk u nuk, nuk u shpalën posaçme për këtë rast. Me zbulesë unore sepse deshi që të na japi neve një mësim dhe të mbesin një mësim se me dhimbshurinë e nënës nuk ka asgjë, pra nuk ka gjë, nuk e të bëjë, nuk ka parametër që mund të masi dhimbshurinë të dashurinë që ka nëna për fëmijën e vet. Për këtë arsye edhe fëmia sado që të bëjë dhe çfarëdo që të bëjë dhe sado që të përkushtohet prindit, nuk mund të ashly, dhe më tonë, atë dhimshuri, atë përkujdesje, ato atë mirësi që i ka falë prindi, indi, dhe kuj ka ardhë në një moshë që mund të ndërtoj vetë jetën e ti. Për këta është të dhe Zotin Kuran e obligoj respektin dhe i prindeve, ndaloj rëptësisht mërzitjen e tyre dhe na obligoj vëkur rëbë për ham huma, këma rëbë janë i lutu vazhdimisht dhe thuaj, o Zot, më shiroj ata, ashtu si që më kanë më mua kër unë isha i vogël, ashtu si që kanë të reguar për mua të dhimëshur dhe të kujdeshëm kër unë kam qenë i vogël. Për gjërave interesante, dhe më thonë që shifet në, në qërtin e gjukimi në këtë rast, e, kur temi gjukimi në kuptohet gjithmonë drejtësia, në kuptohet gjithmonë e vërteta. Mi përstja rrjet e ke vërteta, profeti Alej Sratu ka vën një, një parim që konsiderohet sot e kësaj dite, dhe më thonë, regull e pa dhe si më thënë një nga femelet më të rënsishme mbi cilat ndërtohet drejtësia. një dita i drejtohet shokëve të ti dhe ju tha, ju vazhdimisht arbitroheni tek kun, pra gjykoheni tek kun. Dhe ndoshta, në mënyrës e si fletë ndo njëri për jush, është shumë më i aftë të paraqes fakta apo të bëj loj fjallësh, se sa tjetëri që mund tjetë me drejten. Unë duha të ju thëmë të qka. Nëse dikujt i gjykoj pa drejtësisht në favor të ti, a i duhet kuptoj se faktikisht po merë zjarë nga zjarë i gjenimit. Pas taj përmendi regullën e artë e cila thotë, el bejinetu alel muddëri, o el -al jeminu ala men nënkerë. Uh, personi i cili akuzon, pra akuzuesi, ose ajqin i cili nga në pati. patin, e, duhet cili faktet të qarta, argumentet të qarta, ndërsa i akuzuari e mohon me një betim. Pra, nëse dikush akuzon dikë, duhet të sjell fakte dhe argumente të qarta. Nëse nuk sjell fakte të qarta dhe argumente të qarta, ti ke drejt prap të të, të akuzosh. Sepse ndonjëherë ti e ke parë me sy, po s'ke argument. Faktet. Ëh, uh, ke të drejtë të ngresh akuzë, ke të drejtë të ngresh padijë edhe kur nuk ke me kuptimin, kur je vetë dëshmitar dhe nuk ke argumenta rrethanore. Ndërsa pala tjetër, nëse a, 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 pala e akuzës le themi nuk ka argumenta dhe fakte, pala tjetër pra pala e akuzuar del nga situata vetëm i një betim. Pra në momentin që unë nuk kam fakte, thjesht them e kam parë ose thjesht them e kam dëgjuar, po ose është kjo të mjaftueshme për po, por, po jo, njeriu nuk mund të jetë dëshmitar vetëm. Do duhet të jetë patjetër dhe dikush tjetër më të, duhet të ketë dhe dhe, dhe, dhe mjetë rrethanore që e, si më thonë e ndihmojnë provat dhe, dhe gjurmë që tregojnë se situata po, ka ndryshuar. Sepse nuk mund sepse po ti hapi rruga, dëshmis një person atëherë mund të thoshte çdo kush për këtë do çfarë donte. Për këtë arsye numri i dëshmitarëve minimalisht është 2 e lart, varet pastaj nga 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 porqed, nga, nga rasti penal nga se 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 çfarë është. E tha profeti sallallahu alajhi wasallam, njeriu pra është i pastër derisa të vërtetohet se ai është, si më thon, fajtor. Dhe nëse nuk vërtetohet dot, që personin në fjalë është fajtor, ai del nga situata o, o, duke thënë vallaj, pra betohem Zot që un s'kam gisht, s'kam dorë, kjo nuk është e vërtetë. Mi po mund ndodhet edhe tjetër që ai ta pranojë një gjë të tillë. Do thot, po kjo është e vërtetë. Pra prezumimi pa drejt, i pafajsisë po, derisa të vërtetohet ajo me dëshmitar dhe me prova të qarta. Kjo është Ndërko, kjo është e panegocueshme, domethënë. Na vin të dy rastet Hoxh edhe Sulejmani alayhis salam dhe profeti Muhammed na vin mbi të gjitha si profet po edhe si gjykatës të drejtë. Pra shpesh kanë pasur thua një rol të shumë fish në shoqëri. Kanë qenë dhe arbitrar të drejtë për problemet që kanë pas njerëzit, si për të na thënë që edhe ne në situata po themi të përditshmërisë duhet të gjykojmë drejt, edhe nëse dikush ndoshta nuk ka fakte ose nuk ka ajo që ka ndodhur sot shumë njerëz kanë të drejt, mirë nuk kanë parë për të paguar avokat që ti argumentojnë dhe ti rendisin mirë provat e tyre. Në vërtet, profeti Ali Sratu Sram në një rast ka thënë, gjykatësit janë të këzotit tre kategori njërzish. Dë përfundojnë në gjëhenem, një përfundojnë në gjënet. Gjykatësit që gjykojnë pa dituri, janë në gjëhenem. Gjykatësit që kanë dituri, po nuk gjykojnë drejt, janë në gjëhenem. Gjykatësit që kanë dituri dhe gjykojnë drejt, janë në gjënet. Për këta është, po të këtesh në kohët e hershme të islamit, shumë prej e ulemavët më dhe një, dhe djetarët më dhe nuk, nuk pranonin që të ishin gjukatës, sepse raporti është dy Përgjysia me një. Përgjithsia është e madhe. Përgjithsia është e madhe. Për shumë, të regot se imam me bua njëfen, sotë më shiroft, i ka kërkuar khalifja sa kohë që gjukatas, të bëhe gjukatës, kadoj, dhe imam me nuk pranonte, normalisht angazhimit e ti në dituri, mosha e ti, edhe normalisht, të thonë, përkushtimi i ti në fushën e dijes, më shumë si sa të merrem me çështjet e edukatës dhe gjykimit. Saqë vazhdimisht refuzonte dhe e thret një ditë halifi dhe i thot o imam kam vendosur pra halifi kam vendosur që ti të jesh kadiu i i i i, i zonës ku jetonte aty e buan një I tha apo nisi un nuk mundem. I tha mos gënje. Atëherë tha e buan një si mund të bësh gjykatës një që gënjen. Pra edhe këtu përdori zgjuarsin. Nëse ja, nëse them vërtetën, po të them smundem. Nëse po të gënjej atëherë si beson ka dhan gjykatën një njeri i cili është gënjeshtar dhe transmetohet se ai e ka dënuar e buani i vetëm për faktin për se nuk pranoi që të futej si gjykatë për shkak të përgjegjësis. Pra, domethënë e kanë parë si përgjegjësi dhe e kanë parë si amanet madh një gjë të tillë, sepse nuk është e lehtë të gjykosh domethënë tek njerëzit, në mes të njerëzve me drejtësi, sepse futet, futen shumë faktor në loj, futet, si më thon egoja, futet ndoshta edhe ryshfeti futen edhe interesa personale, influenca, të tjera e tjera. Kështu që nuk është e lehtë, më thon, nuk është e lehtë ai njeriu që e shef, si më thon, si një përgjigje si për para Zotit, ai e shef shumë merë, le të themi me rrezik këtë gjë, sepse nëse ne bëjmë rolin e gjykatës në këtë botë do të kemi një gjykatës i cili do na gjykojë neve në botën tjetër. Kështu që më mirë njëu një, nuk i futet fare, nëse nuk është edhe nuk ka besim tek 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 vetja e tij, tek tek besimi i tij, nëse i mendon se mund të bëri pre dhe viktim e egos e e influencave e e tekave të tij apo dëshirës për të fituar padrejtisht, atëherë më mirë ta presë rrugën. Është të apër, e, e rrezikshme. Ndërkohë i përmend për tre kategori ku kategoria e parë ishte gjykatësit që gjykojnë uh, pa dije. Po. Uh, ne shpesh na ndodh që ta kthehemi në mirë simbolike gjykatës të situatave të caktuara, qoftë uh, mes shokëve tanë, qoftë në shoqërinë tonë dhe të japim kështu përfundime, qof politike, qof shoqërore, qof sociale, duke akuzuar një palë apo duke dhënë përfundime të cilat nuk kemi kompetencë dhe nuk kemi njohuri. Po për këtë gjykatësi, a ka problema, a ka përgjegjësi? Jo, këtu këtu bëhet fjalë për gjykatësin në kuptimin e gjykatës, ku ka të, të, të të pandehur, kur ka të akuzuar, kur ka domethënë njerëz ndaj të cilëve është ngritur padi. Ndërsa në këto raste të tjera, nëse ka efekte dhe pasoja, po, nëse ka efekte dhe pasoja, po, që nuk ka efekte dhe pasoja, për shemull, jemi ullë të avodinë, bjer një muhabet edhe jo po kështu ka drejt filan edhe në fund fare mbetet muhabet tavoline. Në lidhje me forcat politike, në lidhje me situata dhe rethanat saktuar, pa pasoja nuk ka problem. Amon, mund qëfë e fjala jon, ka pasoja, për shembol, është një rast qështje ndarje, ne nuk imi një tani, mirë po po flasim edhe kanë ardhur tek ne ata, ne nuk kemi ndrolin gjykatës për shemb, edhe japim një vendim ose japim një e, opinion. Në opinion. në lidhje me kush është me drejtë, në kush atë në këtë rast futet. Për këtë arsye, domethënë duhet të jemi të kujdesshëm, duhet të, të jemi shumë të kujdesshëm. Edhe gjë tjetër që është domethënë për ta plotësuar atë në gjykimet tona të përditshme, është mirë që ti referohemi dijes. Pra mos ti referohemi as moshës, as pjekurisë, as llafologjisë do të përderisa bëhet fjalë për të gjykuar për një çështje, qoftë edhe mes nesh konflikt, mosmarrveshje, për të ndërmjetësuar për diçka, atëherë le të referohemi pikërisht njeriu që ka dijen e vërtetë dhe është kompetent, sepse edhe në në fen islame, një fushat e specializimit janë nga më të ndryshmet. Ka specializim në shkencën e hadithit, ka specializim në shkencat e Kuranit, ka specializim në në shkencat e gjuhës arabe, ka specializim në fushën në fësirë, e dalet. Tefsir, fusha të tefsir, Kur'an e kështu me radhë, por ka edhe specializim në sheria. Sheria është ligji dhe jurisprudenca islame. Është mirë që kur ka situata tila, të tilla, të referohemi pikërisht tek njerëzit kompetentë, të cilët i api një përgjigje... Ka një orit dhe plotë në situatë. Jo thjeshtë e njërës që njëfem për devoshmërinë ose mirësin, ose moralën e jo, tyre, po duhet dhe një orit. Devoshmëria apo hershmëria e personit dhe frekventimit i hershëm në gjami nuk në tjetë kuj një fakt i cili... Kriterimi aftoshëm. Absolutisht, jo. Ndërkohë, le të këthejmë pak të kë, natyra e dhemshur e nënave. E, në këras duket si kur, njëra të egon dhe tjetra të regoj atë natyre reale të nënës dhe më shorin, e cila shpesh nuk shpegojt me, me logik dhe me arsye, pra shpesh uh, për një nënë, fëmija është barë, është vojti, është siklet, mirë pa jo e do aqë shumë sa sakrifikon dhe jetën e saj. A është kjo një argument dhe mirësi për e zotis se si funksionon në uh, Gjermanë kështë nëzirë një statistikë që uh, për një fëmijë dhe shpenzonë rreth 136.000 euro dhe për këtë arsye zakon i Gjerman nuk i dhirë dhe logaria, e mirë për të kujdesur për fëmijë, kështu që shpesh zgjidhin format të ndërmjetme duke adoptuar dikë ose duke kaluar jetën me qen apo maca apo situata tjera. Ndërkohë që natyra e njeriu është tjetër, sakrifikohet deri në vetëm him për fëmijën. Është shkur zotit, domethënë kjo lloj kulture dhe kjo lloj edukate akoma nuk nuk nuk, na ka ardhur, si më thënë kjo lloj le fortume, sepse më të vërtet kjo është fatkeqësi domethënë të masësh dhimshurinë e fëmijës kënaqësinë dhe lumturinë që të jep fëmia ta masësh me, me, me vlerë monetare, me vlefë monetare, do ky është kulmi, kulmi i situatës. Për këtë arsye, do edhe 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 familjet në atë pjesë të botës nuk funksionojnë kaq mrekullueshëm siç funksionojnë familjet në Islam, në përgjithësi ë ku familja patriarkale është bazikja, po edhe në në në, në trojet shqiptare në veçanti, dhe më thënë, absolutisht familia ka vendin e vetë. akoma, ma Zotit, falenim një shqyqyri Zotit, shqiptarët e ruajnë atë, atë lidhjen brënda familjes, madje dje dhe lidhjen brënda fisit, njërzit bëhen bashk, njërzit shkojnë bashk, nërsa ati është ekstrem situata. Kjo që theti, a i bëm logaritë në fund fare dhe thotë më më një një qenë, se sa një fmi, sepse fmija në moshën 18 vjeqarë do t'i iki, ndërsa qeni do t'i mbeti dhe argjimin t'i ka t'vogna. Edhe në të kundërten, Fëmijëve ju ikën ajo dhimshuria loti për prindrit. Nuk thën, aji mund të rinjë një vit apo dy vit pa e parë prindin, edhe nuk është se përjeton në diqka. Nuk mund të rinjë në një malë ose mund gjeshtë. Nuk mund të rinjë pa e parë prindin, nuk mund të rinjë pa e takuar, nuk mund të rinjë pa, pa, pa e vizituar. Njëri ju jo normal, sidomos muslimani, dhe më thënë. Për këtë arsye unë ti raste të kryqësinë se kam dalë dhe kam vizituar, ka raste për shkak të thotë se nëse dikujt prej tyre i vdek, i vdes prindi e, gjatë javës, bie ndakord për funeralin e, e komunës së bashkisë që ta mbajnë në morg deri ditën e diel. Ose më ekstreme se, se kjo ka që i thotë mbaroni punë dhe mbasi të digjet kufoma, bëjnë një lloj djegje ata, domethënë dhe, dhe pastaj shir, shirje dhe bluarje kockash, ma sillin atë vazon për ta mbajtur disa ditë tek shtëpia, domethënë, edhe pastaj e çon atje tek barreza murale. Ka të më këtë. Po pse? Sepse këti fëmijë nuk i është dhuruar ajo dëmshuri, ajo dashuri që faktikisht duhet të do, plus që edhe kultura është e tjilë. Pas një lojtë sënimi i natyrshmërisë njërzorë, sepse uh, edhe në vendet jo islame është shpesh dashuria e nënës për fëmijën është shumë e fortë dhe anasilla sepse kush ka krijuar Zoti. Ne themi tek pjesa e parë, fëmia domethënë është fruti i prindit. Kështu që edukimi, kujdesi, rritja, domethënë që unë nuk vdes, se ky fëmia im do të vazhdoj dhe çfarëdo që të bëj fëmia im mbas me do të do të më vijë edhe mua. Po edhe fëmia e ti prap do të më vinë mua të dy, po edhe fëmia e fëmisë ti prap do të më vinë mua të tre. Dhe sado që të vazhdoj, puton, këshur, do të thon, le të themi kështu, gjenalogjia dhe sado që të vazhdojnë pas arsë ditë deri ditën e kiametit, të gjitha këto shumëzohen për mua. Dhe unë e shoh me këtë sy si besimtar. Kështu që unë them elhamdulillah sa më shumë aq më mirë e kështu me radhë, ndërsa ai nuk e shë me këtë sy. Në të kundërt, Fëmija është shef prindin si një derë të parajsës, si një derë të gjenetit. Prindi është dera në mes të gjenetit, thotë profeti Ali sallallahu alajhi wasallam. Pra është shef prindin si si një si një derë me dy kanat, në dy, me dy portë, me dy, me të dy dyer, si një portë me dy dyer, dy, njëra që quhet baba, tjetra quhet nëna. Kështu që është shumë reciproke lidhja, pra dashuri, dhimbshuri, natyrshmëri, po edhe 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 mirësi dhe bekim prej Zotit për këtë arsye dhe muslimanët domethënë këshillohen që të bëjnë sa më shumë fëmijë, bëni sa më shumë fëmijë se unë do të krenohem me ju ditën e kiametit dhe thot profeti sallallahu alajhi wasallam, çfarëdo që të bëjë fëmia shkon në regjistrin e prindit të tij. Si për mirë po edhe për keq, Zoti na ruaj. Pra nëse nuk e edukon mirë, prap ajo shkon në disfavor të prindit e nëse e edukon mirë ajo shkon në favor të tij. Edhe nëse brezat vazhdojnë pastaj dhe vazhdojnë sado që të vazhdojnë brezat, të gjitha çfarë është në favor shkon në favor të prindit dhe çfarë është e mirë shko në të mirë prindit. Kështu që në Islam është rregulluar situata natyrshëm dhe çdo gjë në Islam funksionon natyrshëm. Ndërkohë, edhe pse natyra njerëzore është e tillë, edhe pse Islami këtë natyrë jo vetëm që eruan, e ruan, porse e plotson në moralet më të më të larta që mund të arrijë njëri, prap situata është e tillë që ky moral dhe kjo natyrshmëri edhe mund të humbasin nëse nuk tregojmë të, të kujdesshëm ashtu siç ju sollët disa shembuj. Pra, a duhet ta shohim edhe si një lloj mirësie e cila mund të humbasi nëse nuk i tregojmë vëmendjen e duhur a ti tregosh vëmendjen e duhur do të thotë ti je musliman i mirë dhe musliman i vërtet do të thotë të edukosh islamin tek brezat të, të mbjellësh islamin e vërtet tek brezat sepse kjo gjë nuk nuk arrihet nëpërmjet një misioni apo nëpërmjet një hutbeje apo nëpërmjet një ligjërate apo nëpërmjet emisionit rrëfimi profetike kjo gjë duhet mbjell dashuria për Zotin shpresa në Zotë, frika për Zotin, besimi se ka bot tjetër, besimi se ka gjenet, besimi se ka gjenim, të gjitha këto duhet kultivohen të këfëmija natyrshëm, duke bështatur me, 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 me rritjen e ti, në mënyrë që fëmija ta ketë këtë pjesë të jetës, të shpirtit dhe të besimit ti. Pra, mënyra më mirë për të arruaj këtë është kultivimi islamit, sepse në islam gjërat punësënë shumë natyrshëm. Edhe kë gjë do të lidhja e nënës apo e prindit me fëmijën është e natyrshme dhe Islami e ka e, le të themi e, inkurajuar duke thënë se ka shpërblim me çfarëdo që të bëjë do të vitë ty se vapi të shpërblimi, po edhe nëse ndron një jetë ti ajo është një sebeb që ti të shpëtosh nga zjarri i xhenemit, pra kështu e ka kultivuar këtë natyrshmëri dhe në pjesën tjetër, përderisa fëmia është i lidhur me prindin e tij dhe kjo është e natyrshme, pra Zoti e ka krijuar këtë gjë, atëherë Zoti këtë natyrshmëri e ka kultivuar duke thënë që gjò prindi jo vetëm që duhet ta dush se është prind, po prindi është për ty gjeneti, xheneti është nën në këmbët e nënës, etj etj gjitha këto shërbimi ndaj prindit është Gjëja më e mirë që e kënaqë Allahun, kënaqësia e Zotit është kënaqësia e prindit, hidhrimi i, i Zotit është tek hidhrimi i prindit. Të gjitha këto dhe më thënë, janë e, kultivim fetar i asaj që është natyrshmëri. Këtë duan angazhin. Pra, kemi, kemi një natyrshmëri që është lidhja e natyrshme që Zoti ka kryra mes nënës dhe fëmijës. Vjen islami dhe e mbush edhe më shumë. Kemi një natyrshmëri që është dhimshuria, mëshira, dashuria që ka fminja për prindin. Vjen islami dhe e mbush edhe më shumë. Pra islami nuk ka ardhur për, për, për të përplasë me natyrë njerëzore. Për këtë arsye edhe në Islam, krijimi i familjes është ë, domethënë është është domosdoshmëri. Në pothuajse shumicën e e trajtimit islam mbi familjen, pothuajse When... të gjithë dietarët e Islamit dalin tek përfundimi që krijimi i familjes është obligim. Pra nuk është me dëshirë ti u po për e bëj apo nuk po e bëj. Krijimi i një familje ose sistemi në për shemb martesa martesa duhet të realizohet. Pse? Ka fillu martesë është dhe i rëndësishme në fen dhe në besimin e individit, kjo është pjesë e dhe... Pra jemi gjithmonë ka i fakti që Islami natyrshmërinë e ka mbushur edhe më shumë. Sistemi ne për shembull, Islami është mirë të sillesh mirë. Po është mirë të sillesh mirë edhe pa qenë musliman, s'ka lidhje. Jo. Islami këtë lloj gjëje që duhet ta ketë njeriu në natyrën ti, e tij, edukatën, mirësjelljen e ka mbushur duke i dhenë edhe norma besimi, shpërblimi, e ka motivuar dhe e ka konkretizuar edhe më tejet. Dhe kjo është mrekulli, faktikisht, kjo është mirësi dhe, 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 dhe bekim. Edhe që është e gjukimit, që të gjukosh drejt është gjërë natyrshme, pra nuk është kush që ti është musliman që të gjukosh drejt, mund të jetë një jo musliman dhe gjukon drejt. Po, po, mund të jetë jo besim të arë dhe gjukon drejt. Mirë po, islami, këtë që është natyrë që duhet me gjukot drejt, dhe e vërteta haku duhet shkojt e gjizoti, islami e ka le të themi stimuluar me shpërblim, e ka stimuluar me sevap. Për shembull profeti alayhis salatu selam thotë në një hadith, shtat kategori njerëzish do të jenë në hijen e ashit të sotit në botën tjetër dhe përmendi për tyra ta udhëheqësi i drejtë. Kur themi udhëheqësi i drejtë, në nën kupton pushtetin dhe pushtetin në përgjithësi, pra në nën kupton ekzekutivin, në nën kupton edhe gjyqësorin, sepse edhe pushteti gjyqësor është një lloj një lloj pushteti, është një lloj udhëheqje në vetvete. Kështu që, domethënë, e ka stimuluar ose thot profeti Alayhis salam, gjykatësit e drejtë, në ka një hadith të saktë që thot gjykatësit e drejtë do të jenë në kodra drite ditën e Kiametit. Për shkak të vështirësisë që ka pas puna Êshtë, dhe pozita e tyre, absolutisht dhe është, që është, kanë është vështirë dhe ka tundime. Pra, të jesh gjykatës ka tundime dhe gjykosh drejt do të thotë që ti dhe më thënë të, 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 të përjetosh një lojt letemi këshu një lojt së prove dhe të ndimi të brëndshëm. Pa e që është interesantë, në faktin është se të gjukosh dhe të shgjë natyrshme. Pra, që haku të shkoj të kizotë, kjo është e natyrshme. Vjen një islami dhe këtë që është e natyrshme, e nëzitët e më shumë, thotë gjë. Po, gjukove drejt, jo vetëm që i duke bërë atë që është normale, po zotit ty do të ngëjë në kodër drite ditën ek kamë të. Tashu se ti thot duhet të ket kujdes që të mos korruptohesh uh, dhe të mos marrë mendimet sepse për këtë do të flasim pastaj për korrupsion, për korruptimin apo për ryshfetin, thot profeti Al-Esadus la'anallahu ar-rashiya er wal-murtashi. Allahu e ka mallkuar uh, atë që jep dhe atë që merr ryshfet. Pra ryshhep ryshfet dhënsin dhe ryshfet marsin. marsin, pra mit në islam është e mallkuar. Kështu që ju është për rrugën që fillim, domethënë Për për këtë arsye, në momentin që futet paraja në mes, problemi është shumë i madh, sepse haku nuk shkon më tek i Zoti dhe në momentin që nuk shkon më haku tek i Zoti, atëherë është më kat shumë i madh. Çfarë mund ta bëjë një gjykatës që mos shkojë haku tek i Zoti ose është padituria e tij? ose është favorizimi interesi që interesi, ose mund të jenë influencat ndikimet presionet Në të gjitha këto raste, do të thonë njeriu bëhet shkak që të ndryshohet e vërteta. Dhe në momentin që njeriu bëhet shkak që të ndryshohet e vërteta, ka ndryshuar krijimin e Zotit. Dhe në momentin që ndryshon krijimin e Zotit, janë të mallkuar ata që ndryshojnë krijimin e Zotit. Por këtë arsye është mallkuar ai që jep rishfet dhe është mallkuar ai që e merr rishfet. Pse? Sepse çdo të thotë rishfet, sepse edhe kjo ndoshta mund të sqarohet, domethënë. Rishfeti çfarë është faktikisht ose kur themi ne rishfet, çfarë nuk kuptohet në gjuhën e islamit. Por rishfeti është diçka shumë e madhe këtu tek ne, është gjendja gjithandaj kështu që ti lën pak hapësir më tepër, bën një pauzë shkurtër dhe pjesën e dytë ja kushtojmë kësaj teme. Ndërmërmiq, sh shihemi pas pak në pjesën e dytë. <laughs> Rekthejmë i sërish në studio miqë në këtë pjesë dytë do të flasim pikrisht për rëshfetin këtë kontët, fenomen, këtë, këtë fenomen, fenomen. <laughs> gjithë përfshirës në shëqërin tonë që është vështirë për të shumë. Po ndërko, rëshfeti ishte shumë i rëzikë shumë, ashtu si që thotë, dhe më thënë, no, është no, abso, kër, i malkuar a që jebë dhe a që merë. Qëfar në kuptoj me rëshfet në islam dhe qëfar pasë e të bërë një dalim faktikisht, sepse në islam është dhe një përkuvizim shumë interesant të rëshfetit, sepse shumë herë besimtarët për situatat saktura ndodhen një siktet shumë të madhë. Sepse profeti thot mallkuar qoft ose është mallkuar nga Zoti ai që e jep ai që e merr shpëtin. Dhe nganjëherë një njeriu ka një hall dhe ky hall nuk zgjidhet vetëm se duke dhënë. A quhet në këtë rast personi që ka dhënë rishfet si pas fes, apo jo. Atë cilë është përkuvizimi i rishfetit. është e, e, shfrydzimi ose dhënja e diçkaje për të e, pohuar ose për të vërtetuar atë që nuk është e vërtetë dhe e merituar ose për të mohuar ë uh, ose për të për të mos vërtetuar atë që faktikisht është e vërtetë. Pra në momentin që jepet ose shpenzohet ose shfrytëzohet diçka për të mohuar një e vërtetë ose për të pohuar një e pavërtetë, atëherë në këtë rast kemi të bëjmë me rishfet do më thënë, në qofë unë nuk kam zidhje tjetër, dhe gjëja që unë kërkoj është haku im, dhe është e vërteta im, dhe jafë, në këtë rast, nëse nuk ka zidhje tjetër, si që ndonë, në disa shtete që akoma janë në, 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 transform, në transformim e sipër, në, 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 në letemi në rehabilitim e sipër të, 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 të drejtsis, atër në këtë rast nuk qua të si mas islamit. Pre gjërave interesante që djetarët fusin të kërëshfeti që shumë interesante është Kur thamë ne shpenzimi i diçkaje që mund të jetë shpenzimi i postit. Se do të thotë dikush nuk jep, po për shkak të postit jep një urdhër dhe për të vërtetuar atë që nuk është e vërtetë ose për të pohuar atë që është jo e sakt ose për të mohuar atë që është e sakt. Në këtë rast kemi të bëjmë me rishfet. Për shpenzimin e Edepse... postit ose i parave. Po, po, mund tjetë posti, mund tjetë paraja, mund tjetë uh, diçka tjetër, e rëndësishme uh, jepet diçka për të mohuar një e vërtet ose për të uh, pohuar një jo e vërtet. Në këtë rast kemi të bëjmë me ryshfet. Uh, për shumë për gjërave që futën të ryshfeti, për shumë një janë gjithë njerëzit në radhë. Dhe vjen dikush që ka një pozit caktuar, shëqëri. Dhe del drejtori ose del personi që duhet të i presi njerëzit me radhë, dhe e ndjerë personin nga radhë dhe e futë. Në këtë rast kemi të bëjmë në shfetë. Përveç se nëse parashikohet me ligjë, që ka përjashtime, nëse nuk ka përjashtime, në këtë rast kemi të bëjmë në shfetë. A ose duhet i i lejën të gjithë njërëzë që po presin me leje në tyre lejohet, për ndryshë nuk lejohet. Por që këto duket si gjera shumë të rëndom të asot, po nuk e di a kanë funksionuar dhe a janë të mundshme dhe a janë rehale në, po thejmë, një islames. Ka, ka, ka ndodhur në kohën e, e khalifatit e e, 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 e më ujë në meke fedvat për haqin i jep të vetëm Ata ibnë e Birabah. Ata ibnë e Birabah ka qenë një nga nëzënësit e Abdullah ibn Abbasit. Ata në bëna Birabah ka qenë, le të zezak. nga ato, si më thonë, raca më, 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 le më thonë, më... Pa pozit në, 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 nuk vjetë nga një familje fishme ose jo, autoritet? Jo, jo, po thëmë si racë, ishte shumë i zi, dhe më thon, në parashitin e pa. ti dhe në pamin e ti. Edhe njërëzit reshtohëshin, gjithë në radhë, për të shkuar të kë, uh, ataja për të marë fedva për, për haqin, sepse, kur ishte koha haqit, dilte të, të lalli dhe thoshte mos t'japi japi fetva për haxhin askush përveç atas. Si për dekreti shtetëror. Po, absolutisht. Edhe normalisht do të vinte edhe Sulejman ibn Mervani për të marrë një fetva tek, tek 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 ataja, halifia, do të thonë më i madh, autoriteti pa autoritet më i, i lart, po. Edhe ishte me djalin e tij. po, kur shkoi, kishte njerëz përpara tij. Dhe priti, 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 dërisa i erdi rada, bëjë një pytje që kishte dhe iku. Kur doli prej atas, i tha djalit ti, o biri, i tha, bëjë gjë bëjë, psoj e fenë dhe besimin mirë. Nuk e kam djerë në njëherë vetën, i tha, më të poshtruar dhe të përullur, si sa ndetja jemi në radhë për para ati sklavit të zi. Se kështu i tha, i faktikisht, a i nuk ishte sklav, i zi, po, rrë, për para këti, këti dhe më thëmë, këti, këti zezakullet, nemi kë Dëmëthon pra ishte një standard që, që as Halitja nuk mund ta thyente sepse në fund ishte korrupsion dhe ishte padrejsi që pasaj dhe njerëzit do reagonin sepse e dinin që feja nuk e lejon të gjë. Por Zoti shpëlb dhe le shpresojmë që edhe tek ne kjo lloj drejtësie dhe kjo lloj standardi i famëtur të reformës të shpresojmë të promovojmë drejtësinë do shpresojmë. Zoti shpëthos. Falënderat, Allah shmblet. Nëmi këto ishin minutat e emisionit sot, folëm për themshurinën e nënës, po u ndalëm gjithashtu dhe tek drejtësia, drejtësia e dhe të kë fenomeni i, i rëshvetit. Zotë është plef që në ndoj që të mirë të kofëshim, sëra